Kamzeshën. Ha, halal të bëf zote agen, si të kam djeko gjithmanë are, për të gjithmanë të respektoj të hiq fare, s'na avar fare. Po, më qa me erë ishti? Për momentin as gjë fare. Si ha bukti? Kam burin unë lalis, jam pa burin, në më mba burin mua. A kesh edhe kështu? Jo, jo. Shpresojmë që ta kemi në i dite. Tani për momentin jam një. Nëndëra kam da kefi fëmi, së edhe. Qa the? E kam nëndër që ta kesh një fëmijë. A o, falim derit, po shpresojmë. E meriton, sepse shpresa jemi. Shpresa të këzotin. Qenë gjerë obi mirë, sërëzi. Falim derit, edhe ti. Falim derit shumë. Po që është e fugoni aty? Po, është një rrugë kryesore që kalon gjithë njerëzit, se është fest këtu në qofë se në Francë festohet një festa në datë 24, 23. Pa, që është kjo e dashuruve. Pa, nëzire pak? Këtë nëzirë. Lagjë atë festën. Po festës është të tani, është rruga. O, oh, yeah. Që nga mund rrugë që nga festëta. Jo, tani s'ka festë. A s'ka festë, po që i të bëti? Qa jam të bërë? Qa të bërë? Qa të bërë? Se dyrë, po. Këj dalë, i të pritë në një. Mhm. Jam të pritër, se da ikim dhe festoj. Da, da e tjekë. Edhe kështë në qëpë se da me ardhur, jemi pritër. Po, qa fest e bëndë, Anela, sa kurisht? Allale, është një fest që bëhet në buzdetit. Buzdetit, që është me të seksjare. Ba, be. Nese do të shikosh në dark. Qopë se do me bërë një dyshe në dark edhe të prezentoj këtë duash. Me bërë një dyshe në dark? Por e pa tjetë, pse jo? Mund të bëjmë një dyshe kur të duash. Edhe këshu se qaj kokur. Se qa kokën ish? Se qa e kokën a lali, nja vetë zotë vetë shkopën. Të nëmë për zotë, shkopje. Edhe kësho. Unë të kam respektuar sepse ne që të kam dikur, ne që unë kam shokë Florin. Edhe... A ke shokë? Kam qenë të Flori, jo. A, i robi mira, jo. O, unë për Florin unë kam shumë respekt jashtë masë. Edhe... E respektoj shumë. Edhe kështu. Rab jetë të përshuji që nge shumë... Sa vje që jeti? 28. 28. Tali që kajnë në gocë. Mu am runi lesht ju, se stalë në njëmë kajnë në mua, plej. Edhe kështu. A ke... Qa... Qa se tali kajnë atal dashnor im të kërvati mua dhe i bënd qaj të të pyta tita. Bravo, qofë, tu nke përshuji, se zi. Edhe kështu ju tali në kajnë të në Instagram. Pa, këto vaj, për leqa bojnë kotë këta, se këta e ndije që njështë përshimë. Aj, po i, mua s'mi interesën fare, edhe problemi është që nuk do më zëj gjumi mua dhe që të talin këto karët i, roba, bo. Ha, roba, bje mave, më rëpë s'pjellot. Po, jore, që se unë të kam parë gjithmonë në darë këtë kur hynë, edhe të veqëm sharje, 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 dhe më një kanë qi matrën këto. Vazhdo aty. Pa, shë zonën këtë drejtë. Po, mua asë më rrët farë, se kush shanë, se kush nuk shanë. Bravo, për zodën, parë, kje folë drejtë, pëse nuk hap me... Pëse nuk hap me faqët, pëse nuk hap me faqët t'japish këshilla? Jam si vëzim? Si, s'di u mi hapër ato gjërët. Po si e ke hapë këtë faqët? E, mua më kanë hapër këte, në, dhe e kam ndryrë emrë, po emrëm nuk është Paulina, po e kanë përrumë. Ta kanë hapë këto? Po është, është Instagram im, është imi. Po them që ma kanë hapër tjerë, se më s'di me hapër. Po, po, ty. Po, po, gjithë e na i hapin. Që s'ke nasi mi hapë të edhe, këpëndonë që. A, pse edhe po ty kushta ka hapër ty? Po, jo, më... Po, jo, në kam hapë vetë, më, po, puna se... Me më në pesë e bëshë ka. Ja, jam djenë, ja, pesë vetë a ma kanë hapu. Po, ty. A, në një tekë ku. Qa te? Ja, sash, ata ka hapë gocë apo qënë? Jo, jo, ma ka hapë një shoqe ime, një shoqe. Na... Diju në zemë me hapë. Po mirë më lali, e diti që hapë, hapë pra njani mua, edhe ma drëgohë, ma drëgohë. A dhe u ta hapu? Kush di me hapër Instagram, ma hapi, po që t'ketë shumë fanë, co?
me Jo ti si di... ai që një në dje shiste një fan dhe të në Instagramin e vetë me një 18.000 vete O, më hap, për 300 euro. Më hap ti gjithë, rëpë për zonën, ti gjithë me hap, nuk e ti së mund është me hap ty. Jo, re, unë dua vetëm një, nuk dua 10 Instagrama, se s'ka me më ledhu gjithë mileti, nuk në me futa të mrena. Më hap i një 5 ajarë, ti kesh për zonën, 5 ajarë, mjëllet njëra të kesh tjetën, në këpëra. Jo, dy janë zakonisht, mjëllet njëra ke tjetën. Kje është imi, po unë kam pasur gjithë ato për mi kam vjedhur. Po, mjëllet ajo si për ke këtë posh. Si mbillë kjo si për këm posh. Pa po, a ke punu, sha me shë e marrë, sha punë e ke bani? Una lale mërë me qa demë una. Ha? Mërë me shumë gjerash. Sha zhona shmërë. Hmm? Më shaj zhona. Në plakë në lale, jo. Një sekreta. Edhe që. Më rap mi të sekretat, pas, sekretat në të regon. Më thënë që ato që punoj në Barcelon kanë atletet mira. Jo, jo, unë nuk të regoj asë i gjë falë. Edhe do më falës, po sekretat e mija, që si di asë nëna papa im, do nuk ja të regoj tjerëve. Pasha, zotën, ke drejt për shtef, shtef nuk e nafti i po papas. E, vetë që Flori i dim. Edhe kështu.